Hidh Klajma po shpejtësi në malorin bërin në edicionin e tij të 8, ndërsa e shtuna dhe e diela, pikërisht në Sarë Saltik të Kryes, do tjetë për të shpallur fituasin e edicionit të ri. Sekretari përgjithshëm i Federatës Shqiptare të Automobilizmit, Eridon Lameboshi, që është një kohësis dhe përfaqësuesi i Autoklub Albania, zbulon detajet e aktivitetit më 11 deri në 12 qershor. Nuk do të ketë më kategori promo. Pra këtë vit do të garojnë vetëm pilot profesionist makinat e cilë plotësojnë kushtet e sigurisë. Kjo është e reja e këtij viti, deri tani janë regjistruar 32 pilot nga Shqipëria, nga Kosova, nga Maqedonia, nga Malizi dhe nga Kroacia. Por cilat janë pritshmëritë për pilotët shqiptar? A janë në gjendje ata të jenë fitues pikërisht në Sarë Saltik? Kemi shtim të numrit. Pra, nga 3 që kanë qenë vitin e kaluar, këtë vit janë bërë 5, që për ne është një gjë për të vlerësuar. Sepse na ndihmon, e shohim si një proces që brenda një kohe shpresojmë jo të gjatë, të kemi mundësinë që të zhvillojmë kampionatin kombëtar tonin. E pasill klajm, automobilizmi shqiptar e presin një sër veprimtarish kombëtare ndërkombëtare, sigurisht me shumë ambicie dhe objektiva të mëdha. Ne jemi duke pritur që në vazhdim të zhvillojmë Digital Motorsport, një kampionat në Digital Motorsport, dhe të ripërsërisim kampionatin e kartingut dhe të karting slalom. Si vjet, në tetor zhvillohet FIA Motorsport Games dhe ne shpresojmë që të marrim pjesë me një ekip më të plot se sa ai që kemi marrë në herën e parë në vitin 2019.